Por do të rikthehemi në këto momente diskutimeve për ekonominë, për profesionet e lira, e drejta e gabuar dhe çfarë pritet ndodhi nga gjykata kushtetuese. Kam Fato Çoçolin, kolegun si gjithmonë, dhe Igli Zepishtën, ekspert kontabël. Faleminderit, kënaqësi që kam të dyve. Faleminderit. Ndalemi e fillojmë bashkë. Zoti Zepishta, çfarë ka ndodhur në seancën e radhës të gjykatës kushtetuese dhe pse duhet ta refuzoj këtë ligj sipas jush, keni dhe pjesë e këtij ankimimi apo jo? Dje faktikisht ne pritnim në vendimin përfundimtar të gjykatës. Tasim pak për opinionin publik, ju jeni pjesë e dy organizatave. Ata profesionale, profesionistët janë të IKM-s, institutit edhe të auditit. Pra ju e keni çuar në kushtetuese këtë projekt nga tre shoqata që dorëzuan, po, një nga tre shoqata. Ishte dje pritej që të jepë një vendim, dje do jepeshin konkluzionet nga shoqatat edhe nga profesorët e qeverisë dhe kuvendit. Ishin dita për dorëzuar dokumentacione plus shtesë që ishte lënë dita e djeshme. Data 21 dhe dje ishte data përfundimtare për vendimin, po në këtë ditë dje ne pam një lloj jo korreksie nga ana e qeverisë dhe kuvendit, sepse në dokumentat që u dorëzuan ku e vutre? Po, u dorëzuan dokumenta, sepse një nga kërkesat e edhe profesionistëve, po edhe të antarëve gjykatës, ishte ku është bazuar, që alloj studimi është bërë për vendosin e këti ligji, e miratimin e këti ligji. Edhe një nga dokumenta që solën profesuset e qeverisë, ishte një raporti Bankës Botërore të FMN-së. Po, ky dokument ishte anglisht, shumë voluminoz edhe e dorëzuan dje për si dokument në farë mënyre justifikues. Po nuk mund pranohet një dokument e tillë, aja ishe mbi 60 faqe me sa morën vesh dje, t'ja paraqitet gjykatës kushtetuese për të marrë një vendim, një dokument në anglisht, është jo, sepse ky dokument e ekziston. Po ka të fajin gjykata nëse merr e pranon si prov. Aty fillon e thanë edhe avokatët të profesionistëve, edhe avokatët të 150 deputetëve që ishin nga pjesat nga pala paditës, më thonë, nga pala që kërkoku shfuqimin e ligjit, e pranoni apo nuk e pranoni. Tash edhe e pranon, edhe se pranon nuk është pjesë e lehtë, sepse ky material nuk është vetëm anglisht, ky material normalisht është edhe shqip, sepse është një material i Bankës Botërore, i kaluar në qeveri, është i përkthyer, po dia i udhëzuan në gjuhë anglisht. Edhe ngeli pastaj që ato ishim cituar disa paragrafe të marrë që mund dalim shumë detaje teknike. Çfarë dhe në përfundim çfarë u vendos? U vendos gjykata, pastaj doli që brenda 30 ditëve, brenda 30 ditëve, ajo një datë caktuar, ajo do ta shqyrtojë dhe do të marrë vendimin për. Pra do kemi vendim për 30 ditë. Po. I rikthehemi edhe një herë argumenteve tuaja. Pse duhet të rrëzohet ky projekt ligj? Sepse me pika, bëjmë me pika, 1 2 3 4. Pse? Po sepse është e përgjithshme, na jepni më shumë detaje. Po ta marr me një rast konkret. Një biznes, një individ që ushtron një aktivitet profesional, po të themi avokat, noter, ndërmjetës, edhe shumë tjerë, pse mjeke edhe me radhë, ka një të ardhur vjetore. Atëherë ky tatohet me 15%. Nërsa një individ tjetër, i cili ushtron një aktivitet, që mund tjetë tregti butik, bar kafe, ushimore, e me radhë, kjo nuk tatohet. Për të njëtën nivel të ardhurash edhe fitimi neto. Që ose fitimi im është 1 milion lek në vit, edhe fitimi i ti është 1 milion lek në vit. Më shumë ose më pak, atëre unë detyrohem paguaj tatim, kjo nuk detyrohet paguaj tatim. Ne jemi të dy individ, të dy persona fizikë. Atëherë një pjesë paguan, një pjesë nuk paguan. Sepse logjika e atyre që pra, kanë vendosur ligjin. Pra, ju thoni që të tatohen dhe të tjerë, jo vetëm ne. Jo, të jemi të barabartë. Nëse është bërë përjashtimi deri në datë. Po, në një farë mënyrë të tatohen të gjithë. Të gjithë. Sepse për të njëjtin nivel të ardhurash, për të njëjtin nivel fitimi, atëherë pra, tatohen të gjithë. Pra, nuk jeni kundra tatimit. Këtij projekt ligji, më sa po kuptoj unë. Jo, për ligji ka shkëputur këtë pjesë. Ligji ka shkëputur pjesën e profesionistëve, nuk i quan më persona fizik, po i quan të vetpunësuar. Ndërsa pjesën tjetër që ushtron aktivitete i quan individ tregtar. Shumë dakord me këtë.
Por ju nuk jeni kundra tatimit. Ti është doni të jeni barabartë. Jemi barabartë. Ne jemi patjetër jemi të barabartë. Po kështu po përdorni një jargon, kështu mos po ja hidhni edhe shtesave të tjera që tatohen dhe ata si ju. Qeveria ka marrë vendimin deri në 31 dhjetor 2009 nuk ka tatim. Mos keni kundër efekte nga shoqatat që mbrojnë edhe këtë pjesë të biznesit apo jo? Tani ligji erdhi në një formë ndryshe, sepse tani nuk do ketë më tatim fitimi siç është tani, siç paguajnë tatimi biznesi madh, tatimi biznesi vogël, me ligjin e ri ndryshon. Secili person, individ që ushtron, person fizik, ushtron aktivitet, nuk do të paguajë më tatim fitimi, do të paguajë tatimi të ardhur personale dhe në tatimin e ardhur personale mbledhen gjithë llojet tatime, tatime të përfituara nga biznesi, tatimi nga qiraja, tatimi nga dividendi dhe shumë tatime të tjera. Ligji ka një ndryshim thelbësor, por pika që ne kundërshtojmë është pse pikërisht në këtë lloj ndryshimi shkëputet një pjesë e cila merret nga profesionistët edhe nga shërbimet, edhe thotë ju do tatoni, gjithë pjesa tjetër nuk do tatohet. Me fjalë tjera, më kujton atë situatën kur Zoti ose nuk e di djalli i ka futur në një kazan dhe në moment që dikush kap atë kap majën e kazanit, edhe i thotë Zoti, çfarë dëshiron ti? Dëshiron ti të shkosh atje? Jo, atë sille prap këtu, se ndryshe nuk bëhet. Pra, është një kategori që kërkon, meqense të tjerët nuk po paguajnë për momentin, pavarësisht se janë të ndryshëm, nuk është se janë njësoj. Sepse me drejtë Zoti Zepisht thotë, unë 1 milion fitoj, ai i ushqimores fiton dhe ai 1 milion. Po pritni çik se ti fiton 1 milion duke shpenzuar 15% ndoshta të vëllimit tënd të ardhurave, ndërsa ai shpenzon 85% sepse blen madhra dhe i rishet, nuk është e njëjta gjë. Në këtë kuptim ndryshojnë këto dy kategori. Megjithatë këto kanë qenë 8 vite pa paguar asnjë taks të reale shtetit. Paguonin vetëm jam dhe unë se mos edhe unë jam brenda asaj, por për logjikën dhe moralin e pagimit të detyrimit të shtetit ti je që të paguash. Ne jemi që të paguajmë të gjithë, edhe igli, dhe të gjithë. Por, ti nuk kene probleme të bëjt ligjë, jo, qëfar po kërkohet ta kuptoj njerëzit më së. Me qenë se catë të tjerë nuk paguajnë, edhe ne është mirë që të vazhdojmë të mos paguajmë. Kjo nuk ha logikë, sepse janë kategoritë të ndryshme. Por, qëfar është më e rëndësishme, sepse, më fal igli, deri tashti, ne kemi pritur, data 25, gjykata kushtetuese të thoshte fjalën e saj të fundit, apo jo. Dhe, në rast se gjykata e kthente ligjin mbrapsht, atëherë nuk kishte pse arsye që të 25.000 profesionistët e lirë të paguanin këto këste, apo jo? Sepse ligji do të ishte për momentin nul, deri sa të rishikoj në qofë se gjukata do të vendoste këshu. Por ikli dashur, gjukata nuk vendose e këshu. Atëherë, nëse më lejon ti mund më të thuash, kam të drejtën morale, apo jo, ti bëj apel të gjithë atyre që janë si ne, që deri në 31 qershor, me qenë se deri në 31 qershor, gjukata nuk do të shprehet. Tre qershor atëherë ti do dalish ke pagesa. Dua të them që duhen paguar të këtë se sepse ti e di fare mirë që tani që u hodhën gurët, u hodhën bathët dhe ende gjukata nuk është shprehur akoma, për fajt të njërës palë, për fajt të palës tjetër, ka pak rëndësi dashurikli. Tashti është mirë ta bëjmë këtë mesazh që për të qenë korrekt me ligjin, sepse detyrimi diet të me shumë të drejtë, me eksperiencën tënde, me integritetin tënd, është ligj. Detyrimi është ligj, por momentin është ligj, është absolut, nuk diskutojmë. Duhet i paguajmë këto. Pa pritur, domethënë, pa dëgjuar në kafenet situash opinionet e njërit apo tjetrit. Duhet i paguajmë deri në datën 31 që shon nëse je dakord. Po pastaj hym në një rreth tjetër neve. Sepse njerëzit mendojnë se i pagove nuk do të thotë që gjykata do të influencohet se ti po paguan. Jo. Unë po them që mos dëmtohen ata që janë si ne. Në rastin kur gjykata do të punsojë, do të kalojnë në favor, do të rrëzoj ligjin dhe do të marrë vendim në favor të profesionistëve. Të nuk e di. Jo, pra, sepse si jemi në mundin aty në 9 gjyqtar. Atë marrim rastin kur gjykata janë të dy llojet, janë realisht të dy llojet. Jemi shumë të drejtë. Mbas ligjit data 30. Po. Nëse rrëzon, atëherë jemi në rreth tjetër se çfarë do të bëhet me këto tatime. Dhe ne kemi një eksperiencë shumë të keqe me kthimin e tatimeve, me kthimin e shumave nga tatimet. Ama debia, si ti e di që në gjuhën tatimore debia, po do gjelet debia gjelet aty, shteti detyrohet për atë. Gjelet deri në 2029-ën. Jo të lutem, sepse në momentin kur ti si i vetpunësuar do bësh deklaratën në fund të këtij viti, apo jo? Po. Atëherë për tatim fitimin, këstet e paguar tepër? E paguar tepër, ti të është shteti i borxhli, apo jo? Po. Edhe ta njeh atë. Po. Dhe në një moment caktuar kur ti
ke për t'i paguar diçka, do bëhet diferenca. Po jo, nga nevoj për ato para sot si diçka. Ka këste fatos që sot janë mbi 3.000-4.000 euro në muaj. Ka biznese që sot kanë nevoj për para. Po ti si mendon që pse kam nevoj për ato para të mos paguaj detyrimin e shtetit që vetët po, e është ligj? Kjo është më ta serën pak çoçoli kam një pyetje për të dy. Ta serën pak sa do paguaj? Pra marrim e bëjmë shembull konkret. Po. Në 2 milion lekë në muaj, në 3 milion lekë në muaj të vjetra që merr një ekspert ose një person fizik, sa i bie të paguaj taksa? Në çështë një ekspert e ka të ardhurat 300 mijë lekë në muaj ose 200 mijë lekë në muaj, atëherë kështu. Të reja flasim gjithmonë. 2 milion lekë, 2 milion lekë të vjetra. Në çështë ka 2 milion lekë të vjetra, atëherë tatim fitimi me shpenzimet e supozuara i bie 10.5% fikse, i bie 210 mijë lekë të vjetra në muaj. Edhe atëherë kështet janë 610 mijë lekë. Prill, maj, qershor. Më thua lei duhet të paguaj brenda 3. Do bëre shumë sakt. Po. Pra edhe një herë kur ke 2 milion që i ke në muaj, hiq 30% sepse edhe shpenzimet supozuara ka një përgjegjësi. 2 milionë e 1/3 sa është 300 mijë po. Të vjetra. Dhe në momentin kur të janë hequr këto nga 2 milion në muaj, nga 2 milion, ty të është bërë 1 milion 800 mijë. 15% e 1 milion 800 mijë që është pikërisht 310 mijë lekë. Po. Pra 15% në total afërsisht për ama duhet të gjitha pagat. Po. Është 10.5% e xhiros po, të realizuar. Sepse ka disa për llogaritë ligjit. Po nuk duket shumë e lartë, apo ju ndikon? Jo, patjetër që ndikon. Po ta shofish, ne unë është efekti psikologjik më shumë. Po janë se detyrimi i shtetit, detyrimi i shtetit u bë fatos. Ligji u ndis nga ligji u bë nga disa indicie sepse këta fitojnë shumë. Se shtremët po duash, ti po të flasim drejt. Ne kemi taksë më të lartë në rajon, nuk bëhet fjalë, as diskutohet. Po ti shofish taksat që nga Bosnia deri në Maqedoni. Dakordi, taksat tona janë më të larta. Dhe para një javë, në të kujtohet. Lobo që taksat jetë më e ulët. Po jo të thuash që pse të tjerët nuk paguajnë, edhe unë nuk zoti Zepishta, nuk ta bëjmë pak edhe më të thjesht për publikun. Çfarë efekti do ketë kjo? Pra do ketë efekt negativ në shërbimet që do jepni ju apo çfarë? Jo, efekti mund të ketë disa llojesh. Efekti mund, sepse nuk po të shohësh në diskutimet që bën profesorët e qeverisë, u morën ca norma që ne fitojmë 50 milion lekë në vit, ne fitojmë 40 milion lekë, që nuk janë norma reale, kupton? Shumica xhiro. Xhiro. Po. Kjo nuk është reale, masiviteti nuk është kaq. Ajo një mesatare është 3 milion lekë. Po të morësh nga përllogaritët që kanë nxjerrë nga statistika e tyre. Mesatare 25.000. Mesatare është herë 3 milion të vjetra, edhe bëhet xhiro e plot. Bëhet xhiro e plot. Fjalë, nuk është se është në një fitim. Nuk është pak, është 830 milion euro. Po pra, 830 milion euro. Po. Prandaj. Po, sido që të jemi ekonomist, 30 milion lekë në muaj, 3 milion lekë në vit është mesatarisht xhiro e një shumë saktë. Për këtë jam dakord. Kështu që nuk është se është në një fitim me ato shifra që jam përmendur. Por nëse të shënsi ka ishim ke momenti që çfarë pritet? E para një pjesë që nuk do kenë mundësi dot ta mbajnë këtë taksë, sepse mund të kenë këste kredie. Mund kene shpenzimet të tjera të bjerë. Dhe qëfar efekti do japi këtë, do mbyllë e biznese, shërbime, ta bëjmë të thjesht? Kjo pjesa që se përbalon do të mund kalojnë në mbyllë e biznese. Do kalojnë në mbyllë e biznese e në rritje të kostove të shërbimeve. Duke vëllu që nga pjesa e profesionistëve, do më thonë arkitekt, ingjinier, ekonomist e me radhë, ndërë tek pjesa që ka direkt shërbime me publikun, që janë dentist, mjek e me radhë. Edhe dentisti është i përfshirë në këtë skemë. Në momenti që ai tatohet me 10% të xhiros, po të themi, atëherë ai shkon direkt minimalisht. Pa rritën çmimet, ka frikë. Tarifa e avokatit, ta themi troç, domethënë avokatët, a janë këtu brenda? Ai thotë janë tani 15% më i shtrenjtë sepse po takson shteti. Kjo është ideja. Por ama, edhe disa iglis që kam dëgjuar, jo do ikim jashtë. Jo do lëm vendin e punës, jo do mbunë bizneset. Mund ketë efekt, ajo mund ketë efekt. Të lutem shumë, është vetë qeveria jote dhe ime që mbahet nga taksat tona edhe të arbrit, që thotë, nga janari deri në maj, 942 bizneset të reja të profesionistëve të lirë. Një pjesë nuk kemi të mbyllur. Një pjesë nuk kemi dhe tabelë, po se kemi dhe tabelën përballë. Më fal, kemi shikoj si shifër, 14500 me 25000, 10500 profesionistë të lirë janë shtuar në këto 5 vjet. Me këtë jemi dakord. Në 5 vjet. Në rast se regjia na ndihmon edhe me një tabelë tjetër që të kuptohet qartë, është një, si thua, kategori që bën të ardhura deri diku, domethënë, shumë mirë që i bën, nuk kemi asnjë gjë me dietë tyre. Ja shikoj. Fitimi është nga 159 3.2 herë më i madh
tre fishi, 510 milion. Unë të kam për këto shifra. Po të them çfarë na ka dhënë Ministria jonë po, Finansave. Ministria Finansave. Ne e paguajmë të Ministrisë na japi këto shifra. To janë deklarime të bëra nga si ana sipas regjistrimeve që vetë ne në mënyrë monetare ti e di. Po ne nuk detyrohemi me ligj të mbajmë kontabilitet. Zoti Zepishta kam një pyetje tjetër. Për të kaluar te një tjetër dua edhe një koment pak edhe politik. Pra besoj regjia na ndihmon që ta heqë tabelën. Kam edhe një pyetje që është ngritur si shqetësim nga opozita, kryesisht, por edhe nga faktorë të tjerë. Është kjo një goditje ndaj shtresës së mesme, pra po synohet goditja e shtresës së mesme, apo qëllimi është thjesht financiar disa lek më shumë në buxhetin e shtetit? Unë nuk dua ta mendoj që kjo të jetë goditje, sepse politika ka pjesën e vetë dhe mendon politikisht. Jo, si e shikoni, më duhet mendimi juaj. Unë më tepër dyshoj se kjo është një me efekt ekonomik. Qeveria ka disa nevoja për... Pa i karën shkurt, këtu ka lepë, i karën nevoja për para, këtu është me thjesht a marrë, sëpse nga gjitha e shtresa i qeveria që ka deklaruar që dhe në 2030 nuk do ketë tatime dhe nuk mund ta hedhë poshtë atë deklarat që ka bërë para 4 vjetësh, atëherë thot, si ta gjejmë një zgjidhje? Edhe ka shku ke ekspertet e kësaj, ka ekspertë sa duhet që fillojnë edhe bëjnë manorat tila, thot, shkëputë këtë pjesën këtu, sepse këto kanë edhe mundësi, edhe më helet për t'i marrë para, kanë ca të ardhur më shumë se një pjesë tjetër e bizneseve që merren me tregti, të themi të mirëfillt, dhe është më lehtë e kanë marrë. Se një po themi profesionist mund të ketë ardhëra shumë të vogla sepse dikush që punon në butik, ne thonë profesionistët kanë marrë shfitimi shumë të lartë. Ti nuk ke një studim sa e ka një marsh fitimi një butik, sa e ka marshën e fitimit një barkave, ne nuk kemi studime. Atëre, ne nuk kemi studime po, dhe kjo ligj është bërë pa asnjë lloj studimi. Jam shumë dakord mungesa e studimit, jam shumë dakord edhe atë, si thuaç, rezervën lidhur me materialet të Fondit Monetar Ndërkombëtar apo Bankës Botërore, pavarësisht se ti e di fare mirë, i dashur Igli, që specialistët janë specialistë mirë të këtyre institucioneve ndërkombëtare që na monitorojnë, na këshillojnë e kanë thënë gjithnjë. Mos godisni bazën e tatim pagusve. Dhe ti e di fare mirë. Ruajeni këtë bazë. Por çfarë ka ndodhur? Të themi të drejtën. Domethënë, siç të thashë në fillim, miku im, të rim shtrëmbët, flasim drejt. Në 2019 ndodhi tërmeti, kur të erdhi premtimi i qeverisë që të gjitha bizneset e vogla, dhe ti e di mirë që në atë kohë kur goditën mizorisht nga natyra, ne ishim diku ke 95-98.000 biznese të vogla. Ëh, të kujtohet. Për 10 vjet e keni, ti e di fare mirë, fitimin, taksën për fitimin, tatimin për fitimin, zero. U tha kjo, ndërko, në atë vit, prandaj edhe nxorëm ato tabelët, si profesionist të lirë me nit, pra të vetë punësuar, nuk ishim 25.000 sa ishim tani. Të lutem shumë ti themi gjërat ashtu siç janë realisht. Në 2019, kur ndolli tragjedia, do në tërmeti, dhe pasaj 2020, që erdi viti i pamundur, neve ishim diku aty ke 16.000 vetë të regjistruar flasitje në sy të shtetit. Çfarë ndolli nga 2020 deri në 2023? Ndolën skemat e shmangjeve. Atëre, me cilët qeveria ishin inicimi. Kjo që un po them pretendon, sepse un nuk jam avokat, as i qeverisë, as kuvendit, as kujt. Qeveria thotë që ne e dham të incentiv, po e dham pikërisht për ata që ishin biznesi i vogël që mbanin familjen me atë punë jo intelektuale, me atë punë tregtare të shit të blersit, nuk ka asnjë gjë të keqe, është punë e ndershme, si çdo lloj pune tjetër, punë e ndërruar. Po, nuk mbajnë vetëm ata, edhe në familje mbajnë. Dakor, po ne jemi që mbajnë familjet tona, jemi 25.000 vet. Ata nëse i bëjmë llogaritme 95.000 ishin, po mos e harro. Sot janë 100. Ashtu, janë 100 sot, janë 100.000 ata. Edhe ata janë që kanë edhe biznese familjare, ti e di shumë më mirë se sa unë. Qoftë edhe me një ushqimore, qoftë edhe me një aktivitet të thjeshtë, ç'të them, lëkur punues apo marangoze me radhë. Në këtë kuptim, neve çfarë të bëjmë? Ata 10.500 që e tash aty ke tabela, që pam ke tabela, ishte që, ore, pikërisht, ideja. Ne ishim në thojnë, të punësuar. Thojnë, se nuk e dim, se dhe për këtë nuk ka statistika. Pikërisht, pra ndaj po të atër, pra ndaj duhet të asjeroj për qytetarë. Pra. Atere, çfarë tam, një ditë të bugur, të 2021 është për shumë. Ore, pa pse budalejemi neve? Pse të mos regjistrohemi të marrim një nipt, si të vetë punësuar? Edhe faturemi biznesë. Ti themi punë dhënësi tim, ja, arbri është punë dhënësi im dhe joti. Arbrit i bie më mirë të na kontraktoj si shërbyrës, që ofrojmë një shërbim, ja të jemi gazetarë, edhe gazetarë po të ishim. Edhe një pronari një media, edhe thot, unë sa të të mbaj ty me rokë,
që të paguaj edhe sigurimet shoqërore të tuat, që të paguaj edhe sigurimet shëndetësore, që ti e di fare mirë se sa ngarkon një punë punëdhënës, un po bëj një kontratë. Dhe ti çfarë ke? Duke mos e kuptuar, si thua drejt shkurtër, 10,000 prej nesh kaluan në këtë mënyrë. Po prit se kur kalon të shef shteti, të shef administrata tatimore. Dhe administrata tatimore, dashur Igli, mund të më thuash jo, mund të më thuash që e kam gabim. E ka thënë të zezë mbi të bardhë që kjo ishte një hile, ishte një shmangje tatimore, bro. Shmangje jo etike, kështu e ka thënë. Mirë, jemi në fund të bisedës, zoti Zapishta, për ta përmbyllur. Çfarë prisin nga gjykata kushtetuese dhe nëse do të pranohet kërkesa juaj, do ishte një fitore, por nëse do refuzohet? Ne fitore. Ne do vëmë në farë mënyrë barazi në trajtimin e të gjithë qytetarëve e të gjithë individëve që ushtrojnë biznes. Atëherë ne konsiderojmë vendimin e drejtë në farë mënyrë. Sepse të gjithë jemi biznes në kuptimin e persona që individ që ushtrojnë aktivitet, edhe ne kërkojmë barazi për të gjithë bizneset që ushtrojnë aktivitet. Çfarë do lloj ai? Profesional ose jo profesional, atëherë tatimi i tetë i barabartë. Të tatohen sipas të ardhurave personale, ashtu siç e ka parashikuar edhe ligji i ri tatimeve. Në 2019 futet për të gjithë, në 2030, në 2030 futet edhe për neve. Kjo është ideja. Kanë qenë edhe unë vetë, po unë nuk është se u tregova kështu i zgjuar që të kaloja me shërb... Domethënë, nuk e kam bërë këtë lëvizje, e bëra një vit përpara meqense u bë detikos. Por në këtë kuptim, po them një gjë që besoj edhe ti Igli je dakord. 8 vjet pa tatim fitimi. Kjo është e vërtetë, se ti e di fare mirë mënyrën se si ka ecur administrata jon tatimore edhe ligjet si janë shkruar. Ke shumë të drejtë kur thua që të jemi të barabartë në mënyrën se si trajtohemi, por nuk jemi kategori të njëjta. Tu është ku ndahemi ne të dy. Ne kemi diskutuar një tjetër fatos që respektojmë njëri tjetrin, mirë, që të kaloj dua 10 vjet investim që të vi këtu. Shumë dakord, po ke patur 8 vite parajs miku im. Erdhëm në fund. Për 8 vite nuk e paguar fatin. Tani jemi di koha që diçka të japim shtetit ton. 810 milionë kemi si gjithë kish presim gjithë gati 1 miliard euro gjithë. Tani është momenti për të shkuar në reklama, s'kemi më kohë çoli. Është momenti për të shkuar në reklama, por do rikthehemi pas pak me emisionin dedikuar hapësirës për Euro 2024.